Por, vetëm por, këtë gjë ka pas të qartë ai që drejton, po. Kur kryeministri Rama thot që unë nuk do bashkunoj me bashkitë e djathta, çfarë duhet mendoj një qytetar i asaj bashkie? Është shumë e thjeshtë. Po vi nga Kavaja. Po vetë trajtohem si qytetari i Kavajës. Çfarë duhet mendoj unë qytetari i Kavajës kur bashkinë kishte Partia Socialiste dhe ka prej 2 viteve që ka shpallur faliment? Sa çfarë po menaxhon ky njerëz se ta shantazhoka nuk do të investoj. Bashkitë në Shqipëri kanë. Është dakord, është Kavaja dhe një bashki tjetër mos gaboj Vora, por bashkitë e tjera? Po Tirana, çfarë nevoje ka Tirana për para të Ramës? Ka 260 milion euro buxhet vjetor. Në qovë se këto nuk shkojnë, mbi gjysën, për administratën e fryrë, a hengjët e lalit, blerën e artistëve, për qëfar ka nevoj? Se ka një problem, ka ndryshuar Tirana, cilat Tirana ka ndryshuar? Kullat? Po heq pjesën që jam kundër tyre. Po e martë të mjërë qenë se i duhet në Tiranës. Kush i ka ndërtuar kullat? Tirana s'ka ndryshuar fare? Kush i ka ndërtuar? Kush i ka ndryshuar? I ka ndërtuar kullat? Është investim privat apo është investim shtetror? Pjesa përgjithësia shtetë e institucioneve është nëse duhesh të ndonë apo jo. Po e marrin të mirë qenë se duhesh të ndonë. Cila është merita tyre se kanë dhënë leje, megjithëse unë jam kundër tyre. Po kalojnë nga pjesa e këtyre hipokritëve që thonë Tirana është bojë e bukur. Kush i ndërtoi? I ndërtoi privat. E lan pjesën tjetër fare që nuk u bëhet asnjë investigim nga vinë këto para. Sepse në 8 vite në Tiranë, nga 700 deri në 1 miliard dollar janë hedhur në beton. Ndërkohë që këta që kanë hedhur beton, bilanci vjetor i kompanive tyre i fitimit është zero. Kredite marra në bankë është zero, nga vinë.